Meteorologët kanë paralajmëruar për një dimër shumë të ftohtë në disa pjesë të Europës. Franca, Britania e Madhe dhe Skandinavia do të jenë rajonet më të ftohta këtë tetor, ndërsa Europa Jug-lindore dhe Spanja do të mbeten të ngrota. Sipas meteorologëve, temperaturat ka të ngjarë janë më të ulta këtë dimër se vitin e kaluar për shkak të fenomenit La Niña. Europa Perëndimore dhe Qendrore do të goditen nga disa stuhi që vijnë nga Atlantiku në javët e ardhshme. Fenomeni po i bën kushtet në Europë të vështira për të parashikuar gjatë javëve në vijim. Ekspertët në Organizatën Botërore Meteorologjike kanë parashikuar një shans 60% që kushtet e La Niña të shfaqen midis tetorit dhe shkurtit. La Niña përgjithsisht sjell temperatura më të ftohta se normale në të gjithë Evropën Perëndimore, me sinoptikanët që presin që temperaturat të ulen ndërsa shkojmë drejt nëntorit dhe dhjetorit. Ky model klimatik sjell gjithashtu kushte më të lagështa dhe më të ftohta në Alpe, të cilat mund të çojnë në rreshje më të shpeshta dhe më të mëdha bora. Europa Veriperëndimore dhe Jug-lindore priren të jenë më të thata se zakonisht, ndërsa Europa Jug-perëndimore është përgjithsisht më e lagështë. Ashpërsia e ekstremeve të tjera të motit po intensifikohet gjithashtu nga ndryshimet klimatike. Rreshjet janë bërë më të ndryshueshme duke devijuar nga mesatarët historike.